Ky serial mundësohet nga Mobile Dekor, Liri, Cosmonte Foods, Melodia PX, Kosova Job, X-Coins. A erdhë ma? Po, veç e përdor kodin Melodia Verore dhe kena zbritje. Hajde. Okay, super. Ngo veç pak, e shka me marrë? Çka dush bre? Hajde. A di çka? Veç një sen guxon me marrë. Me pa? Tol. O, Tol. Kës, kës. A janë e buni? Apo vrejna? Ue, topat! Ue, ue. E po shketa marrë një? Jo, bre se e rrit. Se ko moshën po thua? Jo. U kry. Va qëraf. Fuck. A thash more veç një sen? Po një sen është. Është ata për takon trupi një sen është. Dhe ti, ku ku mezi po pres. Respekt, a eci. Ah, ja, ja s'di! Oh, kom vendos me qarros klasën punëtore, me t'i knosh krejt, me t'i prun deti. Unë s'di, s'pe njoh as veten. Bile, bile, para se me ardhë këtu, shku Melodia Pjek këtu veshëm të nreqë shumë mirë, se çiftin e Tolit me pru këtu, pa e kontrollu pak, vje me këmish me vija të rroset në deti. Ja, bile, bile, ku vendos të m'jav qitë rrogat, para me neje. Ja, në fakt, unë s'ja kom qitë rrogat, ja ka qitë ajo Nora, diçka mënyrë automatike, sa për mu, qashtu që punojnë këta, një herë në vjet, edhe ato shumë e kanë. Unë s'di, s'di, po geti shakon keq unë mungesë e vitaminës D, se që tash ja ka nisë më morë një farë hushin, një farë, s'di as vetë. E ke po, ti në here në Somali na i kon të anku e pere ume. Jo kur, se të nditën të resht në diell. Atena, nona shqiptore. Oh, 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 e shnat. Ah. Ngoni o njerëz të pacivilizum, o njerëz të prisht dredhum natën si ma keni hongër shpirtin rrugës. Ngoni! Shef, mos e bëj poshtë, mos ha mut. Ç'është? Thash, mos i shti këtë me një thes. Ja, ja, diçka me mut the. A diçka po them? Ja, Ty, e ti fole, pa ti shti kom në beton, edhe me të lanë më të tërë, e me të lshu në fund detit dhe vzz. Selam. O, pash zotin që e bën që të sen, shef. Pse çka, po më në që se bëja? Po po familjen e bëj. Po ty, po ty, a di çka të më të bo? Ty do të më të morë si ato lega që janë, edhe me të riaranzhu e me të nrese, dredh të kam nuar. Ka dali bre shef, që të sa ruje vetëm pak. U të hong dreqi që bro, o mos losh zoti pa asistente që që, apshe, u që të se u, am neherë. Që marrë si boni asistentes më na fut më neve? Po, po, që ligujnë? E, që që po tham? Rregullat e pora, para se me hi mrena, nuk gud... Ama be, qatë list, ama se s'kam çka mi mojt men, i kam të shkrume. Se tani më thoni, of anej, of knej. E pora. Një tobull vu. Dy peciva. Një shmang. Një vidro mundro. Qa kjo? E keni edhe të fundit. Dy olloshka night light. Fal se që kjo kohalisem ta pas të ngathru. Që ta thash shko bo, kur më erdhe na? Okej, ngoni mirë. Kur të hi mrena, rregulli por është, mos me hi me lujt aty të befasu me bo ue. Ue, ue. Mu dok që s'kini po kur, s'kini dol kur. Njerëz pa civilizum. Monën veti, shtypne ato. E dyta, bukën edhe pijet edhe krejt senet i keni t'hjekta, nuk keni nevojë aty me hi me marrë ushqimin me shti nëpër çanta me shku me jau çue kusherive atje, e me shkue mu mu sjell atje si sikur për tortët pavarësisë, me marrë me kolicë. E treta, preni thojt, sidomos thojt e komve, Se pe preni Hallkun atje në bazen kapilar, gjoku tani te ngu. E katërta, mos rrini shumë n'dill se digjni. Edhe që kjo është shumë e rëndësi, dilli s'tutet, dine. Edhe e fundit e pesta, doni me ditë një sen që kur t'him këtu mrena, ka shumë të huj. Ka çekosllovak, ka poleq, ka gjithçka. Mos hini mrena aty me bërtit, NATO, NATO, se u kry ajo kohë! Okej? A morëm vesh? Që kaq, u krye. Po shef, si NATO folka krejt. Ma, ma, më sa mot, ajtë në ora që të merr vesh me ta? Unë e kum bo një rezervim në emër të zyra për punësim. E, qysh i thonë zyra për punësim te këta? Zyra për të punësuar, zemra. Byro. Po, biro. A kena po mu qa? Po të bëshkej të fujt pra një dhe, dhe, e që u, që unë e mira me. Që që unë e po Po dhe s'po vjen, unë, që unë, që unë, Po jo, më shë nevojën, dobar dan. Kako ste? Ja i moja deca, do, izvini, kolega, došli smo iz Kosove, malo posle rata da se, malo zajedno, ovako u sunce da se zagrejemo, u Kosove malo zima, znaš, reuma, ubija nas. Sve je lepo, sve je dobro, dobro se živi, dobro se jede u Kosovo. Bol, more bol, oh, burna, bune. Bërllog je të e bolem, se unë e mirrna me ta. Ma, që pa, ja, ja, diçka. Shkoni ju, prit në dhomë atje, unë e mirrna vesh me ta. Qashtu, shkoni prit në një dhomë që po vimna. Shë le shkoj të fut, mos fol për rob qashtu, që ti po pret. Shuj. Më shen negoja një dy, qëta se dyve bllok ja u bëj. Jo, si mos me dalë kur prej Kosovës bre, shumë amatera, o vlla. Që e bre unë e foli? Atëherë shiko, neve kemi bërë një prenotim, dy dhoma gjumi, për mua, për këtë vajzën, për këta dy, me shërbimin ultra all inclusive, besoj se është e qartë? Kur fol qashtu si Shqipnis, këtë gojën e kësha hongër. Jo, kursi, hajde tash nëpër dhoma. Hajde. Zdravo! A njëtë që e fol ke kohë si Shqipnishtën? Shumë interesant, a? I kanë të fjalë pak më ndryshe se na. Për shembull, kaçavit i thonë shtafsigerit. E, i thonë blu dhe e kaltër. Stile lapsit thonë lapsit. E, pra na, një gjuhë kemi, do më thonë na njësoj jemi. Që për shembull fazani thonë la fazanit. Interesant. Qetës diakon. Oj kusi, kesh ma herët që ti në balkon, e shkova në farqushin, e të mu dëke vetja si Leonardo DiCaprio, më fryke fryma, u t'ja nisi dyshysh mu mu kru trupe, kesh të e bo thilin, me të shytë në bazen, vup, u e nëlla mi, o, pirë që ki që o bo ka dalë. A di kënë e posh? Kënë pe? Kënë. Kë pjo merr menja që e posh, kallzomni. E, gonën. Ja. Tuanën. Jo. E, e di. Gilin. Gilin e ke po. O, zot, ka e ku Gilin. Ani kërë ka vesh atë fustanin e kuq edhe që kënë atë këngën. Si, O jo, me çfarë Gili, mos e mlondin, po Dubai kënë e posh. Çfarë po thonë? Po një me Dubai kënë e posh. Po leme çfarë Dubai, ke po çaj të fol pa lidhje? Po Dubai ka është në pçinë me vllazninë e vet, nuk është ajo këtu. Po, po me vllazni e posh edhe une. A di me sa një e kisha dira, me dy bildera, një e bajke, qetër e bajke, që bojshin e gare. Uj, idiot, mos fol më ashtu për grut huj pa lidhje, po çaj të fol vesh tu ka duk. A di sa njeri rreshto këtu, këtë do të zesht se dielli ka rrug, nuk është Dubai ka. Shef, me njerë mu që më shku me lyp edhe me njek. A di çka e kom një propozim, super ide. A në qo shefi letalik, unë me ty po ina po lavri ka pak çupa çupa. Nanushi jam, hajde, hajde. Hajde, priti shefi si çani. Hajde mi, hajde, tash, hajde ti më këta rrosi shuplok. Ku po do me shku? Ku e kam kolecë po do me shku me blet diçka? Ama. Letën, ja, e lash tavolin, ja lash Dubajkës. Ku ne ke thonë? Dubai. O, bir. A, a, a di pse o shef? Se unë e pata qef me i mu la. Edhe thash sa ta lon tavolinë e marrin hallki, bile ta lon dorë ta saj ma sigurt, a kum bo mirë. O, që i pas ke lonë sigurt, po, bir, na pas ke lonë pas një të o midhja. S'kena qa me bo, qa me bo tash. Që pas kena qa me bo? Qysh shko merrma kuletën dhe të bojkën për ma këtu? Mos pak, a bën me ta pru veç kuletën? Jo. Ani po ta vi veç Dubajkën? Jo, për me dyjat. Dyjat, dyjat. A qkoj? E të mërmo. O, dreqi. Po më shkrumaj. Interesant puna e Dubajkës. Kne i ka thonë shefit po shkoj në opqinën e ti takoj familjarët e mi, kne shefi e ka zonë plazh tu rrezit. Ej, a din që bosh horë me zonë me pel për dore? Nejse, unë se di kjo a bot hora jo. More sa turisti ish këto. A kish polak, a kish italian, a kish grek, ve spanjoll nuk ish. Veç ta gjedhën një spanjoll e po ta bojnë bashkimin evropian. Jalla, jalla, çu çu se burri jam, ku çu çu çu. Habibi! Ku jeti motër arabe? Ku jeti kudër që pas ke ardhë në deti me hallkë s'po kallzan? Une me hallka, ti me hallkë. Jo, jo, ti! Që, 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 une me hallka? Po dësone vetë jam. Ti vetë! E, ti vetë, po ti s'rrën vetë kur bre? Me, me çka je ardhë? Jam ardhë me autobus të pesve, valla. Po, shumë mirë, ani, veç, kallzëm ti mu një sen. Kush ke që ky hamshuri qëtu? Djali hallës more ke? E, djali hallës? Po çfarë djali hallës more ke i bardh? Lemër mos u mashtro ti mue, çka niva unë e ti që e kishe marrë një farë kulete që të, edhe i kishe hi këtu ren, veç po pagun. Po normal, me paret tane, me paret burrit teme. Një me, me paret burrit tënë, a? Mm -hmm. Ani, e di çka, s'ko më motër, s'ko tuk, s'ko sen, bjere kuletën. Uh, po kuleta më ka hup. Kuleta të ka hup? Po. Ku të ka hup kuleta? A shkojnë Ali për në dhomë, nështë a i gjetë. Hm? Unë dreqi. Ani, hajde, çu. Hajde ma shpejt. A e po atë bre, si thash, hajde me shku me lypë kuletën në dhomë, me një herë erdhë. Po çfarë kulete, çfarë toke bre, mos bëni hajgare. O Heloqk, si e shku më në dhomë, u kry puna. Po, valla këtu e kish një ofertë shumë të mirë, hiç shtrejt s'më ka kushtu. Një xhiro ka bazeni, krejt pijet pa pare. Po parameno mi bo dy copa, krejt bazeni në emën teme bre. Shihemi, a? Oj Kosovare, o shpirt, oj Kosovare, o jetë, o shpirti jam, o ymri jam. Fol bre fol. Qysh be fol, që ka shpejt ma bo bajat sa ti vdova? Fole ma. Oj Kosovare, a ki vendos ma bo bajat me njerë me si fjallë shkurta po jo a? Tol, sa po e gjeta qetësinë shpirtërore dhe ti vjen këtu ma prish. Po, unë, unë veç fjalë mira mira dije po të thom, po këta të Shqipnisë nuk po ma fusin kërkush për femna, thash, vit bëj ma vetë me ty se shpirtin ty më flen. Mm, këta s'po ta fusin tani marrë mu me matesh, a? E vërtet, nuk muj pa ty Kosovare, diqysh, diqysh, i kom të dridhë ma zemër veç për ty. Po, a? Mm. Ani pra, pse s'po propozon fejesë? Për një me a? Mm Veç shko gjej naj gocë të bukur, edhe hajde bëma propozimin. A je sigurt? Shumë e sigurt. Kosovare për një me a kom tanë natën goca lypi dhe për fejesë, a je sigurt ajo? 100%. Edhe që gutu ma shpejt se po bosh me gru. Hajde, hajde, hajde. Me njerë për që më në ngom, gocën që ajo e që është, e mirë, e keqe, s'kom që me bojë, unë nas nuk Hiq është. mos ta nim bre shpirt. E ngom, edhe am thirë sonte më t'i palu teshat. O, krejt ti kemi palu. Për një me? Për një me. Si lë ku mi lirit për do, Oh. kështë ku kom të gicë krejt. Ha që erdha. Gocë, gocë, gocë. O, zemra shkrit. Shpo e shëni, në det e këna ardhë, darkën e fund vitit këna me hongër, në Brezovic këm na qu dimrit, bile bile pak me dashton, sot rrogat e 13 na i qetë. E krejt që kjo është, falë meritës tem si asistente. Why you walking like that? I'm running like fire. I wanna be higher. Just listen up. Why you walking like that? Oh, kosi, kosi, kosovare. Ku jeni o yje? Ku je o pëllumb? She që të të najt, jo. Vreme që, valla, që tu me këtë loqkën, ka shti n'dorë, më ka bo masazh, thy m'ka në kuk. Zërë për përvoja, s'di çka. Po, valla, e kum knaq krejt. Që unë s'di me bo masazh. Bile, kur më thot dikush kryma shpinë natën, a di për me zonë gjumi, as që ato s'di me bo. Hajtë se mësohë, zamër. Ej, kush të kish ki? O, ai ka shku me gjetë një guacë me propozu fejesë. E, kush me të propozu? Kish ki, a? Po dhe? Qysh për me... A keni vendos mu begenisa? Po shef, po na jena begenis, veç ka me me propozu fejesë dhe shkum. E bre të fol. Ani, okej, veç kur të shkoni dhomë atje, kur t'ja nisni mu ka të rrith aty, keni kujdes po theni naj sen se pe xhepit du të me pague. O, s'vje puna deri te dhoma hiq. S'vje puna deri te dhoma, edhe që shtë dhe ke, ke loqka këtu, po tash apeshe, ja ku më zonë kryt me derë. O shef, ai gore më jam të bo, ku ka më në kohë mu feju me tolin, çka e të fol? Drejt që të hongë, që është mashtran, ane ai gore, ane dhe, që ata, ose unë e thash, thash si po e mos e ki për seriozisht, hej, haj pe presim që tash, vjen buka edhe po, veç pak, hu, u merë të kjerë pe Karvagos. Ma shpejt se buka. O, s'vje buka, o shef, na du të me shku me marë. Apo, a? Mare, hajde, qu. Hyj pa në lift, i posh aty do pëleq, pëlqin pëleqisht. Pulqe, edhe pa hiri, edhe në aty se ngusht, u prekëm krah, veç ka bajo, oh, sorry, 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 unë thash, sorry, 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 7 kat sorry, apo me rësh. Se të gjysh ata, ka Evropa të gjyshën pak si madoma, një ka një, apo kupton. A na, shqipet, a e ke po, si sardine, këtë gjithë. Se qashtu kena flajt e dojt, në shite, 10, qashtu i veçina që hop, drejt në kur, rak, rak, rak. Hop, dono be pak, në unë ja kusha, dono pak, ma shkiptas, ma domas, se si një punë e vetë, tani afroheni po unë bashkë. Po edhe neve që na ka marrë qofë. Që ajo ka fshota e fundit që dhe s'bë me lonë. Haje, haje, haje. E tani, ynyra në kupë qilën. Edhe ai mashkulli muskuloz, këtë trupin tatuja, tu pritë çadra veç. Ani, ani, çka ka lidhje, trupin tatuja, truni thot, ku me di çka është? Shumë i mirë. Tha, amor, diçka qështu. Unë s'e kuptoj. Kosovara fejo. Çka jemi të bo? Thonë me ta gjetë nacë më tash një gisht. Oj, lo. Po që po që dy orë jam të lyp guasë. Veç pak. E vërtet që të kom thonë edhe? Ani, qysh që, po çu po fejo, mes s'kom vak. Ka dal, veç pak, më falni, veç pak. Shkoni. Shkoni. Po shkoj, e normal. Po ka thonë me shku me gjetë guasë mu feju. Po qysh shkon njëri ashtu? Po qysh? Po që ka me bo une? Qysh ka me bo? A ke rona herë ngujti? Po kur kam marrë thu veç. Unë e buzë kam ra. Jo, o bir, ngëm, të shmeron nguj edhe mi propozue. Po ja marrëm vjen o sheh mos bën gare. Një me atje morë, Po, rash, një ku e ki, u, ku po shkon, oj, i trend, ka dalë, të shmurë veç me ron nguj. Po su po pres. Oj, thuja në fjallë miradije pe zemrës. Fjalë miradije. Jo, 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 prit, këta, së duhet. E, Po shkoj ne, tani henti, 10 sekunda, prit. O, hajde o keshk. Ngu. Kosovare, a fejo. Ue. Ue, ue. Ue, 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 ue. Njëri tha e kisha qenë që si hoteli në Kosovë. Po tha i kam dy probleme. E para, tha nuk ka punëtor kualifikum, edhe e dyta s'ka deti. Tha shoj loqk, për punëtor të kualifikum mos tani në ki Kosova Job, veç rend mushën. A për deti, nuk o nejfar problemi se Kosovarët la me që bazen, deti s'vin kurrë. Kosova Republik! Ha, mirë! Një femën mesatore e përpjet, që nuk i shfrytëzon asetet e veta, është të e qu vetën poshtë. Kjo i bjen sikur me konë qofk edhe me thonë, kam vendos mos me fluturu mo pej sodit, po du me dol me ecë. Se që në në unë, bre. Me që jemi tu folë për bereqet, ku, ku, ku lash kuletën, bre? Ku kuleta, o djem, ku, he, ku e kuletë, s'ka ma kuletë, Krejt paret i kom përkthy në kripto. Next coin. Po djem, me florë ku ka.